Moti me shi që ka përfshirë pjesën më të madhe të vendit ka shkaktuar probleme në disa qytete. Si pasojë e erës së fortë në Vlorë gjatë natës në zonën e Pyllit të Sodës, një pishë e madhe është rrëzuar nga era e fuqishme, duke bllokuar plotësisht aksin që të çon drejt fshatit Zvërnec. Një automjet që po qarkullonte në atë segment rrugor është përplasur me pishën e rënë në rrugë, por fatmirësisht nuk ka patur persona të lënduar. Ndërkohë në aksin Vllahin-Poçem, në zonën që lidh Mallakastrën me Vlorën dhe jo vetëm, rruga e re është dëmtuar vetëm 2 vite pas ndërtimit. Asfalti ka pësuar dëmtime të dukshme në një pjesë të konsiderueshme të gjatësisë, duke vështirësuar qarkullimin e automjeteve. Kjo është situata në shumë rrugë të lagjeve të Durrësit, të cilat përmbyten sistematikisht sa herë ka reshë shiu. Rrugët janë bërë gati të pakalueshme për këmbësorët dhe nxënësit e shkollave në lagjet 18 dhe 16, ndërsa drejtuesit e mjeteve janë detyruar të ecin me shpejtësi të reduktuar për të shmangur defektet apo aksidentet. Në Shkodër situata mbetet në monitorim të vazhdueshëm. Në fshatin Obot në terren janë angazhuar 6 forca dhe 1 mjet nga reparti ushtarak. Niveli i ujit në aksin rrugor është rreth 30 cm, ndërsa rreshtet e shiut vijojnë her pas here me intensitet të lartë. Deri në këto momente nuk raportohet për banesa të rrethuara nga uji. Ndërkohë nga hidrocentrali i Fierzës po shkarkohen 1000 m3 ujë për sekond, nga Komani 800 dhe po ashtu edhe nga Valli i Idejës 800 m3 ujë për sekond.